Çmimet e produkteve të ndryshme ushqimore në Kosovë vazhdojnë të jenë të larta, madje edhe të papërballueshme. Kështu thonë qytetarët, të cilët u pan teksa po furnizoheshin me pemë, perime e me produkte tjera ushqimore. Po shihen çmimet. Kam qenë pushime dhe tash veç paske ko kanë ngritë çmimet me të madhe. Me rrogë me satare nuk ka shanse. Veç i falenderojmë edhe fëmijët që po na ndihmojnë, se na çka marrim këtu rroga është e pamundur. Kreç ka koqi i kanë rritë çmimet. Shkurt, çmimet nalt, pëndzijet kukun. Arnë njëre me 200 euro. Paguaj tatimin të shpis, paguaj rrimen, paguaj ujt, paguaj të nam. Në gdi se që shenë të voke popër. Por rritjën e çmimeve e arsytuan tregtarët. Po çmimet janë rritë për dy arsye. Një ka qenë sarsia e motit, e cila ka munguar gjatë verës, edhe tjetra ka qenë tash që s'ka punëtor për punën e tyne, që duhet me punu, me vjel, me rëvëpua. Tash edhe koha ka fillu me shi, mund edhe të krenë edhe reshje të shiut e mund edhe t'i kalbë, nëse vazhdojnë kështu. Pra si me vjetë, që në vitin e kalumë, dhe më thonë, pak si vjetin pak ma shtrajt, po ka në kisa shumë Allah. Sa, konsiderani që janë? Po se ka malë ma pak kotë si vjetë. Më thonë, vera u konë pak ma e nëzitë edhe ka posë rendiment ma pak. Edhe Agjencia Statistikave të Kosovës ka njoftuar se çmimet e konsumit kanë shënuar rritje prej 1.4% krahasuar me muajin ngusht të vitit 2023. Kjo kryesisht, sipas ASK-s, është shpjeguar me rritjen e çmimeve të pemeve, biletave të avioneve, lëndëve djegëse të ngurta, ujit mineral, bukës, dritrave dhe disa produkteve të tjera ushqimore.